Ditajt është vendimtare për të filluar jeta institucionale në vend. Deputetët e legislaturës së shtatë pritet që të betohen në seancën konstituive, po ashtu në rend ditë është votimi për kryetarin dhe kryesinë e kuvendit të Kosovës. Dështimi pikës së parë rrezikon vendin për një proces të ri zgjedhor, ndërsa pika e dytë mund edhe të shtyhet nëse në sallë nuk janë 61 deputet. Në qoftë se nuk ka korum, nuk mund të ketë as votim, edhe nuk kupton që mund të shtyhet seanca për një ose për më vonë ose për një ditë tjetër. Madje propozimi për të parin e legislativit që i takon ekskluzivisht subjektit të parë të dalë nga zgjedhjet e që është lëvizja vetëvendosje, mund të vazhdojë derisa të merret besimi i shumicës. Nuk ka afat kohor sa herë mund të provohet me propozimet edhe sa kohë mund të merë seanca për me përfundu me qenë kuvendi i konstituum. Megjithatë, partit që pritet të jenë në opozitë thonë se nuk kanë plane bojkoti, veç se ende nuk kanë vendosur për veprimet e tyre në sallë më 26 dhjetor. Këshyrëm kandidatin, figura a kandidatit, kush do të jetë kryetari i parlamentit, e atëherë vendosim bashkarisht si grup parlamentar me mbështetjen edhe të kryesisë. Ngjashëm si Haxhishala i Nismës Socialdemokrate, për klanin konfirmuan edhe Blerta Deliu nga Partia Demokratike e Kosovës dhe Shkumbin Demaliaj nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, që thanë se do të konsultohen me grupet parlamentare para seancës. Derisa që të tre bëjnë thirrje që të mos ketë vonesa as në formimin e qeverisë. Nga dita e dhënies betimit besoj që një pjesë e madhe ministra dhe kryeministit janë pjesë e parlamentit të Kosovës, nga ajo ditë nuk kanë të drejtë të ushtojnë detyrën e kryeministit dhe ministrave, nga ajo ditë fillon kriza politike e vendit. Skenar të vonesave pa të ndodhur edhe në legislaturën e kaluar, kur koalicioni ashtu quajtur PAN nuk i kishte votat e mjaftueshme për krye parlamentarin. Me kaç kur vetë mbledhje e mbyllë